në të gjithë territorin e shtetit të Kosovës, bazuar në marrëveshjen e dakordsuar mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, lidhur me temën që është bërë shkak i këtij acarimi, nuk është një drejtë vetëm, por është një detyrë e institucioneve të Kosovës. Dhe në këtë pikë, unë e mbështes 100% qeverinë e Kosovës dhe i mbështes 100% autoritetet në Kosovë që kërkojnë që marrëveshja të zbatohet. Thënë kjo, unë them të kundërt. Këto situata nuk tregojnë që Ballkani i hapur është i panevojshëm apo është i gabuar. Këto situata nuk tregojnë që qasja jonë ndaj Serbisë dhe politika e afrimit, e dialogut, e ndërtimit paqes është e panevojshme apo është e gabuar. Këto situata tregojnë pikërisht pse ne kemi nevojë për këtë. Këto situata tregojnë pikërisht pse duhet Ballkani i hapur. Këto situata tregojnë pikërisht pse Kosova duhet vjedhet ulët në tryezën e Ballkanit të hapur. Këto situata tregojnë se kur vjen puna, që gjërat shkojnë në thik, ka dy rrugë. Njëra është rruga e kthimit mbrapa dhe e luftës, nga e cila këtu në këtë rast nuk fiton më askush, sepse s'ka më asgjë për të ndarë. Kosova është një vend sovran i pavarur demokratik dhe kaq. Rruga tjetër është ndërtimi i paqes.